Lufta e brendshme politike, mungesa e besimit dhe vullnetit për kompromis dhe mungesa e vëmendjes tek progresi e kanë penguar Shqipërinë që të implementojë reforma të qëndrueshme. Ka qenë kjo deklarata e përfaqësuesit të Shteteve të Bashkuara në Këshillin e Përhershëm të OSBE-së në Vjenë Daniel Bar në përgjigje të raportit të prezantuar një ditë më parë nga ambasadori i OSBE-së në Tiranë Florian Raunning. Bar ka vlerësuar përpjekjet anti-korrupsion të OSBE-së duke inkurajuar që të vijojë më tej me misionin e tyre. Por natyrisht lufta kundër korrupsionit kërkon angazhimin e të gjitha palëve, ndaj inkurajojmë qeverinë, parlamentin dhe partitë opozitare, shoqërinë civile dhe vetë qytetarët të përpiqen në luftën kundër korrupsionit. Ai theksoi se zgjedhjet parlamentare të qershorit të kaluar ishin një shembull i kalimit të pushtetit në mënyrë demokratike dhe transparente. Por ajo që pasoi zgjedhjet nuk ka qenë aq pozitive për shumë në Shqipëri, dhe siç e identifikoni edhe në raportin tuaj, lufta e brendshme politike, mosbesimi mes palëve dhe mungesa e vullnetit për kompromis e kanë penguar Shqipërinë që të implementojë reforma të rëndësishme. Ky i fundit u shpreh se bie dakord me vlerësimet e ambasadorit të OSBE-së në Tiranë Raunning, që një mbështetje e fortë për sundimin e ligjit dhe një dialog i konsoliduar politik midis qeverisë dhe opozitës mbeten esencial. Bar theksoi se një element kyç në këtë drejtim është dhe pranimi dhe implementimi me njëhershëm i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Nga ana tjetër, ambasadori Bar tha se pavarësisht sfidave vlerëson progresin që ka shënuar Shqipëria këtë vit. Jemi të kënaqur që OSBE-ja ka punuar ngushtë me Odirin për krijimin e një kodi sjellje për deputetët shqiptar dhe inkurajojmë zbatimin e tij nga parlamenti. Dhuna fizike dhe kërcënimet nuk kanë vend në parlament dhe i bëjmë thirrje të aplikojnë këtë kod, duke rikonfirmuar se nuk do të tolerojnë këtë sjellje. Ai vlerësoi edhe punën e OSBE-së për promovimin e barazisë gjinore në jetën publike dhe private, si dhe mbështetjen e organizatës ndaj qeverisë për zhvillimin e strategjisë antitrafik 2014-2017. Këto iniciativa dhe të tjera si lufta kundër krimit të organizuar do të përfitojnë shumë nga bashkëpunimi mes Shqipërisë dhe fqinjve të saj, pjesërisht përmes strategjisë menaxhimit integruar kufitar të hartuar nga Ministria e Brendshme. Një ditë më parë, kreu i prezencës së OSBE-së në Shqipëri ambasadori Florian Raunning paraqiti në Këshillin e Përhershëm të OSBE-së në Vjenë raportin vjetor për Shqipërinë. Kundër të tjera vlerësoi operacionin anti-kanabis në Lazarat dhe operacionit të ngjashme në zonat e tjera të vendit, si dhe vullnetin politik të mashtrancës për reforma të rëndësishme, që sollën dhe vendimin pozitiv të Këshillit Evropian në qershor të vitit të 2014 për t'i dhënë Shqipërisë statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian.